Fillon ndeshja. Pra me tove në partë futbolizve Belg me njerë e ndalat pasim të parë Alzeraj. Mjaftë të tartë të dritës presin topin brenda zonës arkimi. Vjen, mundësi e mirë, kësh Balde. Rasti për dritën, goditja! E cilë blokot, mbi të drita brenda. Edhe një goditje tjetër, nuk është i sakt. Baftiu. Ska aty të portim, edhe një mundësi tjetër për dritën, për pak në numër janë etarët me fanina të kaltra. Do shta do pjatojnë, qojnë tani, nuk ka pozicion në shloje. Mundësi dalë për dhe goditja jo! Pret portieri, bute qëfa rasti tani për Simonovskin. U lirua, pasim tani në krane, djatë Krasniqi nuk arin topin. Dhe një drita për para, pasi mjaft i mirë në kra, mjaft e tërka në shtyllën e dytë, por atje nuk shkoj topi. Mes fushori për qëndër mbrojtës në arkime rëzikshëm tani, 0-1. U pa me njerë që është me dërtet arkime rëzikshëm, më shikoni kush ka shënuar Krasniqi për shënuar golin e dytë, bukur dhe kjo akcion dalet i mësafirve tjetër të pjumër dhe 0-2. Por fundon gjithë shka, ka shënuar gol edhe Balik Visha.